Ky është Visert Cengu, 30 një vjeçari nga Kuksi, i cili u vra me armë zjarri në orët e para të mëngjesit të së martës, jashtë një lokali nate në Prizren të Kosovës. Ndërsa personi që shihni në foto dyshohet se është autori i krimit të rënd. Njëkohësisht, pronari i lokalit ku ndodhi ngjarja, Dibran Hoxhaj, i njohur ndryshe me pseudonimin Kobra. Gjithçka dyshohet se ka nisur nga një sherrë me grushte mes pronarit të lokalit dhe tretërinve nga Kuksi, ku autori pas sherrit i qelloi me armë zjarri tretërinë, ku mbeti i vdekur 31 vjeçari, ndërsa u plagos miku i tij, Rufgen Sheu, 27 vjeçar. Arben Pasha, i cili drejton të automjetin, u paraqit me dytërin të plagosur në pikën kufitare të Morinit në Kukës, nga ku u tha efektivëve se ngjarja kishte ndodhur në dalje të Prizrenit, në një klub nate, dhe se ishte nisur drejt Kuksit për të çuar në spital miqtë e tij, ku fatkeqësisht njëri prej tyre nuk ia doli të shpëtoj plagëve të marra, duke ndërruar jetë rrugës për në spital. Ata, të shoqëruar edhe nga policia, mborritën te bluzat e bardha, ku 27 vjeçari po merr trajtim shëndetësor, ndërsa policia nisi me një hetimet në bashkëpunim me homologët e Prizrenit, nga ku bëhet e ditur se torint nga Kuksi nuk ishin të armatosur. Autoritetet policore në Kosovë kanë shoqëruar në polici 5 persona, mes të cilëve edhe autori i ngjarjes, Dibran Hoxha, i njohur ndryshe me pseudonimin Kobra, që mësohet se ka qenë i dënuar më parë për trafik droge. Ai është personazh i njohur në rrjetet sociale, ku tregon jetën e tij të luksit me veshje të shtrenjta dhe automjete luksoze, ndërsa identifikohet nga varësia me pllakë floriri. Mësohet se Iriu, i cili ndroi jetën nga ngjarja e rënd brenda lokalit Cobra City në Prizren, jetonte në Francë, ndërsa ishte kthyer në vendlindje për të festuar vitin e ri pranë familjes.